Nësë ishte gazetari ynë Muhamet Veliu, i cili do të na informoj rreth ecurisë, protestës atje. Muhamet, përshëndesim. Pam një autobot me ujë dhe një ambulancë në zonë. Çfarë ndodhi për gjatë këtyre 3 orëve? Ilir, Monika, mirëmbrëma. Edhe pjesa rruga përpara Bashkisë së Tiranës u zgjodh për të bllokuar nga protestuesit e opozitës. Rreth 200 prej tyre të udhëhequr nga deputeti Edi Paloka dhe Belind Këlliçi. Policia e shtetit rreth orës 17:30 minuta ka bërë thirrje për të bllokuar rrugën pasi ishte krijuar një varg i gjatë me makina të cilët vinin nga bulevardi në drejtim të bashkisë, por protestuesit nuk i kanë dëgjuar këtë thirrje dhe kanë vijuar protestën e tyre. Fillimisht kanë qenë forca speciale ato të cilat kanë tentuar të shtyjnë dhe të largojnë protestuesit, por më pas është vënë në veprim makina ujëhedhëse e cila ka lëshuar ujë me presion në drejtim të protestuesve, gjë e cila ka bërë që ata të shtyhen deri në fund të Ministrisë së Infrastrukturës dhe Transporteve për ta vijuar përsëri, siç edhe është duke ndodhur këto momente protestën e tyre. Si pasojë e hedhjes së ujit me presion është lënduar një protestues i cili menjëherë është marrë dhe është dërguar për në spital. Siç edhe thash, vijon edhe këto momente protesta e opozitës, por kësaj here pak më tutje rrugës në perimetrin e Bashkisë Tiranë. Muhamet Veliu, të falenderojmë.